Të ndërruar të leshkus mi mbrëmë, nisim e emisionin debatin që në luan. 16 librat të botuar, 4 në gjutu huaj, 28 librat për këthyr, me styre Lorca, Dostojevski, Falaci, Montanelli, 9 çmime të marra brënda dhe jashtë vëndit, studios, shkrimtar, për këthyrës, pedagog, profesor, doktor, unë kam knajsin sot kem në emision të ftuar, zotin Aurel Plasari. Mi mbrëmë, mi se vëtë. Mi mbrëmë. Profesor, shumë tituj, librat të kryuar nga ju, të botuar nga ju, po së fundi, unë kisha një arsye pse u kanë ftuar, po jo vetëm për këtë. Shqipëria dhe shqiptarët në Evropën e Papapiut të dytë. Është një moment i dytë, monument i dytë pas asaj të Skënderbeut për të njëjtën periudhë. Po kur më ke ftuar për këtë, unë kam pranuar me kënaqësi. Sepse ti më kishe prezantuar pak a shumë në Facebook me aq shumë tema sa sikur do shkruanim sonte një libër. Ne nuk do shkruajmë një libër, sigurisht, po një bisedë do ta bëjmë dhe unë të falenderoj që më ke ftuar në datën që përkon ose është në prag të dy festave të mëdha, pra tamam është një ditë për të folur edhe për historinë dhe për traditën dhe për kulturën. Do flasim për këtë libër, profesor, dhe për çështje të tjera, po pyetja e parë, unë kam shumë dëshirë të ftoj ju në studio dhe e kam pasur këtë mundësi atje ku kam qenë dhe kam punuar për çdo gazeta për televizion, e kam pasur kënaqësi t'ju ftoj. Pse? Sepse arsye e madhe është që ju nuk jeni thjesht një studios që shikoni punën tuaj dhe bëni libra dhe po i lexuan se lexuan nuk e keni shumë problem. Por jeni një studios, më saktë një intelektual që merreni dhe me problemet dhe çështjet e rëndësishme të Shqipërisë, të politikës shqiptare dhe më gjerë. Pse e bëni këtë, profesor? Nuk shoh edhe politikën. Po jo vetëm, dhe më gjerë. Politikën, sepse më kujtohet varianti i Brechtit që thotë analfabeti më i rrezikshëm është analfabeti politik. Që madje fryhet dhe mburret sikur smeret me politik. Dhe haron që trezat e tij, këpucët e tij, veshjet e tij, qiraja e tij, të gjitha varen nga politika. Prandaj të Brechtit këtë analfabetun do e krahasoja me një shtaz, është shtaz. Kështu që në shoqërinë që jetojmë, unë mendoj që është e kuptueshme që njeriu të interesohet për të gjitha gjërat që janë jetike. Edhe në këtë kuptim edhe historia ose letërsia ose çështjet e kulturës nuk janë çështje të nëntokës, të arkeologjisë, janë çështje të jetës sonë përditshme dhe të fatit tonë. Në gjitha pyetjet që kam përgatitur profesor, e vetëm duhet kjo që ta kanë bërë dhe të tjerë, sepse nuk lëviza dot, nuk e kisha të mundur të ndryshoja. Sepse ky libër ndryshe mund të quhet edhe ju e pranoni këtë, Karta Evropiane e Identitetit të Shqiptarëve. Po mirë, pse se shkruajtë këtu, Karta Evropiane e Identitetit të Shqiptarëve? Për shembull mua, do më pëlqente shumë si lexues flas, që të ishte kështu. Shikoj, titulli është relativ. Ndoshta unë kam konceptuar nën këtë titull, ai shënim është bërë bashkë me botusin në kohën kur do e botonim, duke nxjerr diçka nga hyrja e librit, me botusin e Institutit Dialogut dhe të Komunikimit. Zotin Pio Misha. Po, sepse kemi nxjerr diçka nga hyrja që kisha shkruar, dhe nga hyrja është zgjedhur ajo frazë, po unë mendoj që titulli më korrekt është ky. Cili? Titulli që shqiptarët dhe Shqipëria dhe shqiptarët në Europën. Kishte Shqipërinë atko? Piu të dytë. Po kishte Shqipëri me arbëri, me dy ose me tre emra, po kjo është një temë vete, për cilën në nuk jam zgjatur aty, se është temë shumë interesante që humanistët tanë, për shembo latini shkrusit, duke përfshirë dhe barletin edhe bardhin, lëvizin shpesh midis termave në latinishte Epirus dhe Macedonia, pra përdorin termat klasik, sepse ishte koha kur termi lirë dhe ilirik përdorin humanizëm kërësisht për slavët. Pra për të hikur asa e mërtese, për të mos përdorin një e mërtëri, si që ishte Albania, latinisht, Albania. Pse mos a përdorin? Sepse ishte një padrejtësi që të tjerët do kujtoni që bëhet fjalë për një popull të ri, kur nuk ishte një popull i ri. Atëherë, të themi, e ka shpjeguar Zamputi në një studim që është, besoj është shpjegimi më interesant dhe më i sakt.
duke patur një lloj kompleksi nga ky emër që mund të tingëllonte i ri, duke qenë i zënë emri i lirë dhe i lirët se përdorej për të themi për slavët perëndimor, për dalmatët, kroatët etj. Atëherë dy emrat e lirë nga koha klasike ishin epirotët edhe Macedonat e vjetër. Për këtë arsye edhe Skënderbeun, letrën e famshme që njihet, me kujdes i thot princit Otrantit që nëse kronikat tona thonë të vërtetën, të parët tanë që ueshin epirot. Okay. Pra ka qenë i vendishëm për këtë, edhe bën edhe dallimin që ky është termi i vjetër për. Po edhe hartat, nuk e di, mbani mend, ndoshta e keni dhënë duket në njoftimet, një album të hartave që botuam para pak vjetësh. Në shumë raste në artët e kohës humanizmit dele mërtesa Epirus sive Albania, pra Epiri ose Shqipëria. Ka qenë një lojë midis emrit klasik edhe emrit të ri. Ky është momenti që u bë zvendësimi, ndryrimi. Është, do të thotë, nga periudha e humanizmit e këtej. Profesor, ju keni përgatitur tashmë dietë edhe për lexuesit librin për Skënderbeun. Pse duhet ta botonit edhe këtë? Do të thonë, është për të njëjtën periudhë, gati-gati unë kam lexuar librin, gati-gati është për të njëjtën gjë, ky mund të ishte edhe shtojc, mund të ishte edhe aty brenda, po pse më vete? Pse? Mund të ishte aty brenda, po libri bëi shumë i madh dhe futej një personazh tjetër shumë i rëndësishëm. Zakonisht librat që konceptohen me një figurë, duhet të qëndrojnë asaj figure. Dhe ai libri është mashallah, kështu i madh. Nuk mund të futësh në atë libër një personazh tjetër, një humanist të madh të Evropës, një historian, një shkrimtar, një polemist, një të themi memorialist të famshëm, rastësisht edhe pap në një moment caktuar kryudesh Evropës, ta futesh në librin për Skënderbeun. Veç kësaj shumë çështje që lidhen me konceptin që ju e përmendët, identitetit shqiptar dhe të identitetit evropian, do të dilnin nga tema, do të dilnin anash temës madhe të Skënderbeut. Evropa nuk është hanë me pronar dhe me mysafir. Shpresoj që e kam thënë në mënyrë pak më elegante kur kam folur për shqiptarët. Kam folur për pjesëmarrjen dhe pjesëdhënien e tyre në këtë Evropë. E mesa kuptoj, unë është kuptuar dhe shpresoj të kuptohet më tej. Një thënie që një gjë fantastike që mua më ka pëlqyer shumë nga libri, profesor. Po. Mundet. Jo mundet, nuk... po unë jam shumë i bindur që nga gjitha këto kam këtë ekstrakt. Unë nuk mbaj mend gjithçka nga libri, ka është e drejta e lexuesit, sepse edhe unë kështu i persekutoj, i përndjek shpesh autorët, u them që tani e kryet librin, ju shkruani ç'të doni, lexuesi lexon ç'të doj. Kështu që lexues të ndryshëm para pëlqejnë. Profesor, besoj ata që përndjekin tani, të nderuar teleshikues, Evropa nuk është hanë në pronar dhe mysafir. E ka thënë, e ka shkruar Aurel Plasari, profesor Aurel Plasari. Për mua është nga ato, jo nga ato citate, po nga ato që duhet ngëdhëndur, profesor. Është vetë vërtet një nga gjërat më të bukura që ju keni shkruar këtu. Profesor, cili ishte Papa Piu për gjithë ata që e kanë lexuar veprën, po edhe ata që nuk e kanë lexuar dhe të dëgjojmë profesor Aurelin, që pse Papa Piu i kishte ato marrëdhënie që ju keni dhënë me Arbërin, me shqiptarët. Një në radhë parë ishte Enea Silvio Piccolomini, emri i tij, i formuar në gjithë mjedisin humanistik. Papa Piu i dytë. Papa Piu i dytë është shumë vonë, sepse pjesën më të madhe të veprës, të kontributit ai kishte kryer pa u bërë pap. Prandaj thotë ju rastësisht pap? Po, rastësisht, sepse tani ju e keni lexuar, aty është një çështje votimi ku edhe votat po ja vidhnin në e ka shkruar vetë. Mbasi u bë pap, ka treguar që votat po ja vidhnin në një komplot në nevojtore. Është një histori e vjetër. In latrinas. Sa do t'i lumturosh politikanët tan, shko, kanë vjedhur dhe votat e papës thon. Jo, mos bisedojmë midis tyre që kemi bërë dhe ne. Që kemi bërë dhe ne. Kështu që kjo është histori e vjetër. Po, u bë pap në një moment krize, të themi, edhe të identitetit të Europës, madje dhe klerika ju bë shumë vonë, mbasi kishte qenë diplomat, kishte qenë njëri politikës, kishte kryer shërbime misionare për mbretër, për
për perandor, për princër, mbasi kishte shkruar një pjesë të mirë të veprave të tij, mbasi kishte qenë një nga aktivistët më të shquar antipapnor. Do të thënë kishte veprimtari shumë vjeçare me Koncilin e Bazelit dhe koncile tjera kundër autoritetit papës dhe pro autoritetit të koncileve, pra të vendimeve që nuk i merrte të një njeri vetëm, po e thjeshtojmë, por që i merrnin këshillat koncilet fetare dhe në këtë kuptim ajo lëvizje, pavarësisht se më vonë u detyrua ta dënonte dhe ai vetë, ishte një lëvizje për demokratizimin e kishës katolike. Pra, mbas një, të themi, një karriere të tillë, ky personazh që kishte për vetë lëvizje diplomatike, misionet, shërbimet, koncilet, kongreset ku kishte marrë vesh, ishte gati në lidhje me gjithë princrit dhe mbretit rritë Europës, deri me perandorin atëhershëm, perandorit i kishte shërbyer si sekretar personal. Dhe perandori kishte dhënë kurorën e poetit, sepse shkruante edhe poezi, edhe libra erotike që më vonë u detyrua ti binte mohit, të themi, kur u bë kreu i kishës. Pra, ky njeri me gjithë to lidhje, simpatira, miqësira, njohje në Europë, befas ndodhet vjet në kryet e kishës së Romës, edhe për Europën ishte edhe një lloj fati, sepse krizat që e brenin Europën. Unë kam kujtuar në libër, fjala vjen që në periudhën përpara Piut dytë, pra kur Enea Silve ishte i ri, kishte përjetuar një nga epokat më të vështira të Europës krishterë, kur në Europë kishte tre papë, madje njëherë katër papë, bashkë me piratin që e kemi lexuar dhe ne, Baltazar Kosën, edhe se cili nga këta papë akuzonte dhe shante papën tjetër, me gjitha maskaralëqet e tjere, tjere, tjere. Pra, u ngrit në këtë pozicion europian, sepse papati atëherë ishte fuqi politike, kryesisht, në një moment të themi fatlum për organizimin e Europës, edhe u ngrit edhe njeriu që midis veprave të tjera historike kishte shkruar dhe veprën De Europa. Do të thënë vepra e parë që njihet e lëvizjes humaniste ku Europa përcaktohet si një bashkësi politike tashmë, sepse Europa si mitologji, nga mitologjia e vjetër, Europa si, të themi, gjeografi, me kufi që lëviznin, edhe për historianët grek të vjetër dhe për latinët, kufi të shkonin njerë të Danubi, njerë për të Danubit, njerë të Doni, nuk një heqartë, të themi, asë... Dhe kjo ishte vepër parë. Europa historike deri diku kishë filluar të njëhet, kurse kjo ishte vepra që vendosi të themeloj unitetin politik të Europës, pra Europën politike, duke i përshkruar popujt për kureshtjen ton ose për joshjen ton në mënyrë shumë interesante, nga pjesa lindore e Europës, pra këte nga iminet e pjesa përëndimore, sepse si dietar humanist ishte i vedishëm që Europa fillon nga pjesa përëndimore. Këte ka filluar për hapja e emrit edhe deri kaloi pastaj edhe të njollat e bardha të kontinentit, të cilat u bënda ato Europë. Dhe ndoshta kjo lidhet me një libërtimin të parakohshëm që kanë thënë rëmbimi Europës, jo rëmbimi figurativi i asaj cucës mitologjisë, po rëmbimi i emrit e tjerë e tjerë që sot shqiptarët ndodhen në një pozicion si ajo e Hanit, si ishte që ma kujtove ti me pronar dhe me mysafir, që gati të trajtohen sikur i pranojnë apo si pranojnë në... Evropa nuk është hanë me pronar dhe me mysafir. Ashtu, gati të trajtohen si në pranojnë apo së në pranojnë si mysafir, pronarët e Europës. Pra, koncepti politik për shqiptarët, për të gjitha ta që duan të informohen, me këtë liber, me libra të tjerë, me histori, është një nxitje për të lexuar dhe më thellë historinë, koncepti historik që duhet të imponohet është ky koncept. Jemi popull europian me traditë europiane, me pjesë marrje dhe pjesë dhënje në politikën e Europës. E keni përmendur fiks me këto fraza dhe në libër, po do kthehemi për identitetin kombëtar, do kthehemi më pas, do flasim më vonë. Shikohat, shtoj një gjë kur flasim për këtë që e quajmë rëndon komunizmi, periudha komunizmit. Shkencërisht themi periudha e socializmit real. Se ne ato po ndërtoni, ma, nuk e diti ke punuar për të ndërtuar apo se ke kapur. Jo, shqyrë, zoti, do dhe s'ka punuar asë i ditë. Por, por. Po kam qënë zënë shkollë, studentë dhe në zënë shkollë.
ka nga njerë përpjekje si kur këtë interval të Shqipëris, ose dhe të vëndeve të tjera, që po ndërtonin të njëtë njëtë, ta quajnë si shkoputje Europa, nga Europa ose dalje jashtë Europa, nuk është korekte. Edhe i eksperiment i madhë që u bë, është Europian. Edhe teoria e komunizmit, e Marxit dhe Engelsit, është Europiane. Europiane. Dhe zëmër të Europës. Pra janë, si që është pastaj dhe nazizmi dhe fashizmi, edhe tjerat janë Europiane. Gjithë në Europë që në Europës. Një kontinent që zjenë për nga kultura, për nga doktrinat politike, për nga debatet e mëdha, edhe për nga luftrat. Profesor, ju, natyrisht, e gjithë kjo që thatë ju, është në kohën e shtetit të arbërisë. Pse ju të rejë gjithmonë kjo periud dhe arbëria, sepse edhe në studime tjera, se dhe mos të atë të Skënderbeut, këtë keni marë për bazë. Qëfar ishte arbëria, profesor, dhe si ka mundësi që kjo arbëri që ne në duket, dhe është e largë, po të ne në duket akome më e largët se në kohë se qëfar ishte, është shkëllqimi mëj madhë që kam pasu këto troje dhe nivelli mëj lartë në raport me Evropën kanë qënë këta prarës i tanë në këtë periud. Në qofë se përdorin termi që përdorit ju arbëria, ose arbëria po shteti arbëris, shtet jo në kuptimin e sotëm modern, sigurisht jemi për para kuptimit të themi të Machiavellit, sepse Machiavelli ka stabilizuar një konceptet moderne, status, që do të tëtë gjëndje e ngrirë, pezull, kur punët asë nuk përmbysen, asë nuk thejnë këte, asë nuk thejnë ndej, po punët janë në regull, a i është shteti, nga kjo ka ardhur për nga kjo përfiturim figurativ, ka ardhur emri që përdojnë në sot. Pra bëhet për arbërin e 1400-1500-ës, për këtë kohë bëhet fjalë, është një organizim të themi me konceptin atërshëm, si që ishin organizimet feudalet principatave. Edhe popujt fqinj, paka shumë organizimet të tila kishin, despoti i artës ose i jugut tjetër, i pjesës tjetër të epirit, despoti i Serbis, zhupanët e Arashjes. Pra ky ishte në mesjet organizimi që ne sot e quajmë shtetëror. Ky organizim në atë ko i shqiptarve ishte në nivelin e popujve të tjerë të Europës, përsa i përket treguzve kryesor të zhvillimit. Ishte në tjetë nivel, me kë? Po, për shembull, Shuflaj edhe i Reçeku, që të dy e pranojnë që qytetet e atërshëm nuk ishë në ndryshim nga qytetet italianet kohës. Dhe qytetet italianet kohës, pra të sheku, ishte koha e Rinashimentos. Ishte koha kur edhe francezët, Karli VIII, kur yri që morën mbretërinë e Napolit, e shpjegojnë historianët e ti që prej qytetërimit napoletan-italian mësuan që është Rinashimento dhe lindi Renesansa franceze, pra u bardh edhe atje. Nga njerën kur i kam përmendur këto fakte, kam konstatuar edhe një loj skepticizmi ngërdheshje me, kur kam përmendur baronët, kontët, të gjithë aristokracinë. Po? Një lojnë ngërdeshe që e më këto i ka kryuar letërsia, i ka kryuar fjallëve në Ismail Kadareja, nuk i ka kryuar letërsia, këto janë produkte të proceseve historike që ka ndodhur në arbërina sajkoj. Se më kemi veprartit të sajkoj, si që kanë të i qytete që ne kishim një nivel, profesor? Nga luftrat edhe nga shkatrimet e mëdha. Do nënë, të gjitha luftrat dhe shkatrimet kanë arritu që ne mos kemi asin gjurëm ose të kemi shumë pak. Po shikon, ne gjurëm kemi të ati, të asaj kohë. Kemi në rrëthpar në një pjesë të kështjelave. Flasë që më piktura, murale. Kemi në një pjesë të monumenteve kishtare. Shumë pakja, përësa. Qëmëse kemi qërë një nivel me qytetet e tjera italiane, thëmë. Shikon, tani, ti thua shumë pak. Të flasim jo atëherë, po edhe më vonë, në 1600 e ca, për Voskopojën jepet lista e 24 kishave. Po, shumë. 24 kisha për një qëndër që sot është fshat, qëfar në letë kuptojmë, se një kishë është për një lagje. Shumë e logikë. Apo jo.
Në 1985 kishin mbetur 6 kisha më zgjuar. Sot janë 7 që numërohen që vizitohen në Voskopoj. 7 janë me gjithë gërmadhët e shëmparashqevisë që po thuaj se është e prishur. Kjo 7 është nga këto që është restauruar, po? Por nuk mund të futemi në këtë llogari, pse janë kaq pak, pse janë kaq shumë. Jo, e quani kështu mos ka pojes, është shembull shumë sakt. Mjafton një gjurmë të kemi nga kishat e vjetra, nga kisha që ndodhet në amfiteatrin e Durrësit. Po. Ha që ka dhe portretin e Perëndorit me Tiamon. Pra, qoftë ndikimi i Bizantit, Bizanti ishte një shkëlqim dhe një luks i madh. Luksin dhe shkëlqimin e Bizantit në ata shekuj nuk e kishte Perëndimi. Janë disa kronika venedikase shumë interesante, po, që tregojnë historinë e një princeshe që nga Bizanti, mbesë Perëndorit, ka vajtur në Venedik. Me vajzën është martuar me djalin e dogjit. Po. Dhe kronikanët janë refuzues ndaj saj. Sepse kjo thot për të ngërën përdor thot disa mjete si cfurqe prej argjendi dhe prej ari. Çfarë do të thot? Jemi pra në një shekull kur ata nuk i njihnin. Nuk i njihnin. Kjo është shumë e bukur, thot një kronik tjetër e një kleriku. Kjo është shumë e bukur, thot, po kjo është aq budallaqe sa kujton se zbukurohet duke lyer fytyrën thot mes disa preparate viskoze thot që ta shpifin. Pra, njihnin kozmetikën. Dakor? Krema. Edhe të tjerë elemente të tjera se ka dhe qartë. Edhe zbadhime. Pra, qoftë ndikimi i Bizantit, se dhe Bizanti kishte sistemin e vetë aristokratik, muzakët jo më kotë mburen edhe shpallën vazhdimisht që kishin titullin e despotëve, pra titulli despot në atë kohë ishte rangu i mbretit, titull që jepte Perëndori. Të shtojmë titujt që erdhën nga ndikimi perëndimor, nga Karli Anjou, pastaj nga Venediku, etj. Dhe ndoshta do jetë një premtim që unë dikur edhe këtë libër ta shkruaj për lindjen e aristokracisë arbërore. Si lind aristokracia arbërore, sepse dhe si proces, sigurisht nuk është kaq i thjeshtë. Lind nga kreu i një komune, lind nga komandanti që dallohet në një luftë dhe që u imponohet të tjerëve, edhe merr nga Perëndori ose nga Karli Anjou një grad, një titull. Edhe ky proces është një proces që do të duhej shpjeguar për ta kthjelluar gjithë këtë tablo të aristokracisë atëhershme. Profesor, ju e lidhni edhe në librin tuaj për Skënderbeun, po edhe në këtë libër, Skënderbeu tashmë e dimë ne që ishte njëri i madh, ishte një shqiptar i madh dhe një evropian i madh. Po ata rreth rrotull Skënderbeut, ata shqiptarët rreth rrotull Skënderbeut ishin të vegjël, profesor? Apo logikisht do të ishin edhe ata të mëdhenj? Dhe ne këtë nuk e kemi këtë ide kaq qartë se sa të mëdhenj ishin edhe ata. Ata ishin, nëse mund ta them kështu, aq të mëdhenj me përpjestime të tilla sa në atë ndërkohë të lavdisa dhe të fitoreve të ti me jahon dhe me zulm europiane, po? Të ndodheshin se cili në vëndin dhe ndetyrën e vetë. Do më thëmë, pale Engjëlli, ti ishte i aftë për atë punë që bënte. Kërë është vlerë madhe, profesor? Ti për nënqeshë, se... Jo, edhe unë për nënqeshë. Jo, po, është abishëm dhe... Kontë Urani, ose Vrana, kontë i Vrana, ti ishte i aftë dhe i zoti, kur me të përsi për të mbronte krujën, pra se cilit ishte i aftë dhe i zoti për ato detyra që merte për sipër. Komandantët e ti ishin aftë dhe zotët për ato detyra që menin në beteja. Dimitër Frangut ishte i aftë dhe i zoti për të mbajtur thesarin dhe financat, që ishte tezorier. 4-5 emra që janë emra të lavdishëm në historinë e diplomacisë së arbërisë atërshme, ishin të aftë dhe zotët për të kryer detyrat e ambasadorve, dhe me tjera fjalla për ambasadorët, ishte koha Skënderbeut, ishte koha kur u eksperimentuan ambasadat rezidente, sepse derin kohën e Skënderbeut ambasadat ishin
ambulante, që shkonte, vinte, kryente detyrën dhe kthehej. Dhe Skënderbeu me Alfonsin Aragonit dhe me ndonjë tjetër janë ndër 3-4 të parët në Europë që vendosin, praktikojnë ambasadat rezidente. Ambasada rezidente e Skënderbeut në 62-shin, 1462. Ndodhet, e kam përshkruar në libër. Dokumentet venedike thonë të përgatitet ndërtesa për ambasadën që do vi, ambasadori me trupin e ti, vet i 12. Dipi Bushati s'ka shanse ta bëj këtë vet i 12, vet i 12. Dakor? Ne sot vet të 12 ambasadë rezidence nuk kemi as në Shtetet Bashkuara, as në NATO dhe askund. Në Paris me sa dish me 4-5 vet. Pra mund të na ndihmoj të rindërtoj me përfituarim fuqinë dhe aftësinë këtyre njerëzve që për cilët pyete që tani është qenë të mdhenj apo të vegjël, qenë gjithë se cili i zoti në pozicionin dhe në punën e vetë. Për ndryshe Skënderbeu s'do të kishte funksionuar, nuk po them s'do kishte qeverisur, se është term aktual, qeverisja, por nuk do kishte dal fitimtar. Dhe pyetja e madhe është, profesor, që të kaloj më pas reklamat, që si ka mundësi me këtë madhështi, me këtë, do thënë, nivel kaq të lartë, dhe kam parasysh këtë që ju treguat për ambasadat. Ne sot jemi, do thënë, aq larg BE-s, dhe het të futemi, të mos futemi, do thënë, bëjmë këto e cejaket që me thënë drejtën dhe shpifur. Jemi pak, ndoshta, jemi pak karikatur, por për këtë karikatur nuk kam ndihmuar unë. E di, profesor. Pse jemi kaq larg, profesor? Ç'a ndodhi me shqiptarët? Mendoj që ka ndodhur shumë gjëra, ajo periudhe jetesës në Perandorinë Osmane, ku gjithsesi ndodhen disa tjetërsime të rëndësishme, tjetërsimi në fe, deformimi politik në shërbime, ne sot mburemi me kaq vezir dhe kaq pashallar. Ata ishin vezir dhe pashallar të marrë që fëmijë nga të krishterët, të përdhunuar që është fëmijë në kuptimin mendor, të edukuar në një sistem për t'i përgatitur për luftë, edhe për pushtime, edhe për sundim. A që ishin atë shqiptarë? Për despotizëm. Ata burimet venedika se i përshkruajnë me origjinë shqiptare e tjere tjere. Të themi ish shqiptarë të bërë turqë edhe ka raste sot që edhe mburen që ishin tanët kur ata kanë shkaktuar masakrat e popujt e tjerë të Balkanit dhe të populli shqiptarë. Sepse shumëta e masakrave që sidomos në dy shekujt e parë, në 1500 dhe 1600 kur veriu Shqipëris nuk shtrohoj, as Mirdita, as Shkodra, as pjesa tjetër. Himara, sidomos me Labërin, nuk shtrohoj. Të shtruarit e tyre, me gjak, me dhun dhe me marje sklevrish, sultanët e bënin me këta trima pashalar shqiptarë dhe thonjë zë. Pra që nuk janë për të mburur dhe kjo është një deformimi madhë. Në kaun e kundër të këti deformimit madhë, i kjetë mëdha dhe masive, dhe ishte një hemoragjie jashtëzakonshme. Do të thënë, katastrofa ka disa nivele dhe disa aspekte dhe këto ndikuan me shekuj në këtë rënjet madhe. Okej, publicitet. Disa deklarata të bushme të bëra nga studiuesi Aurel Plasari. Europa nuk është hanë me pronar dhe me mysafir. Shpresoj që e kam thënë në mënyrë pak më elegante, kur kam folur për shqiptarët, kam folur për pjesëmarrjen dhe pjesëdhënien e tyre në këtë Europë, e me sa kuptoj unë, është kuptuar dhe shpresoj të kuptohet më tej. Karta Europiane e Identitetit të Shqiptarve, edhe kështu mund të titulloj ky libër, për nga rëndësia kulturore historike që paraqet pozicion i arbërisë dhe i arbërve në veprën e Enea Silvio Piccolominit, veçante de Europa e ti, por edhe në pjesën tjetër të saj.
Në modelin e bashkimit të shteteve, ne ndonjëherë harrojmë se kemi një model që funksionon pothuajse në perfeksion, që është modeli i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Baza e tyre cila është? Nuk është legjislacioni i përbashkët, nuk janë doket e përbashkëta, nuk është detyrimi që të gjithë duhet të punojnë, duhet të çohen njësoj në mëngjes, dhe të gjithë duhet të flenë njësoj, por është gjuha, kultura dhe ky unitet i fshehtë shpirtëror që e bën stabil atë bashkim. Shpesh, mediat nuk din të ndajnë konceptet Europa ose Bashkimi Europian. Bashkimi Europian, e përsëris, është një bashkim disa vendesh që janë më shumë sot, mund të jenë më pak. Mund të jetë edhe Shqipëria, ose mund të mos jetë në këtë bashkim. Mund të jenë dhe disa vende të tjera dhe të bëjnë ato një bashkim të ri Europian, por Europa, në kuptimin kulturor, historik e gjeografik, është diçka tjetër. Është një etnitet tjetër dhe ndoshta mungesa e kulturës, shpesh e njerëzve të medias, krijon një kundërvënie Europë-Ballkan. Ballkani është një gadishulli i Europës, siç është për shembull gadishulli Apenin, dhe askush nuk thot gadishulli Apenin dhe Europa, ose gadishulli Iberik dhe Europa. Terminologjia e saktë që prej 20 ca vjetësh, ku e gjeni edhe në tekstet e mia, është Europa juglindore. Kjo besoi se nuk ka një shkak që të bëjë të dalë dikush dhe ta kundërshtojë dhe prej atyre që nuk u pëlqen. Po kaq që jam i bindur që grevat e Uris nuk bën të bëhen pistë, duke u arrëmbyer ato atyre që u takojnë si mjet lufte, të burgosurve, të internuarve, të përndjekurve, të përdhunuarve, të padrejtësuarve në përgjithësi, për të shpërdorur si rekurse politikanësh të qenun zotërinj Hesapi, me mandate parlamentare në përxhepat plot. Kam qenë adoleshent kur më ka befasuar thënia e një poeti disident rus për një kritik të letërsisë. Në është ka që zoti sa ti bëj kritik poezisime, le të shkruaj poezi vetë. Ky cinizëm poetik ka qenë me vlerë për të më bërë të mendohem mirë, për t'u vënë a për të mos u vënë në pozicionin e kritikut të letërsisë. Ndërkaq nga pozicioni i historianit të letërsisë, mund të them se ajo pjesë e letërsisë që mban etiketën e realizmit socialist është një konglomerat ende për t'u shqyrtuar e studiuar. Ky sultan ka lënë në histori dëshmitë atyre që në gjuhën e sotme do të quheshin krime kundër njerëzimit. Në gjuhën e dikurshme quheshin thjesht rënime, plaçkitje, masakra e të tjerë. Sultan të tillë rezultuan të gatshëm të shndërronin arberin në një grumbull gërmadhash të zhytura në gjak për të shpallur manderi ndërtues të po atyre gërmadhave. Ai nuk nderohet dhe as përkujtohet në vendet ku derdhi gjak popujsh dhe u regjistrua në kujtesën historike të atyre popujve për rënime, plaçkitje, masakra e të tjerë. E përmenda vërtet zoti Paul Joseph Goebbels të historisë, por nuk dua të kujtoj si vetë përfundoi ai dhe si përfunduan trut e tij agjit propagandistik. Rasti i kryetarit të Partisë Socialiste është fatlum. Në Pallatin e Europës nuk janë as pak të informuar me shtampat ligjërimore me të cilat kryetari prej muajsh i cyti turmat në përsheshe dhe bulevarde si gojëtar publik. Ata dëgjojnë prej tij vetëm slogane fjalështruara me transparencë, të drejtë për transparencë, madje demokraci transparente, sepse në Strasburg nuk din shqip. Faleminderit, kthehemi në studio. Profesor, unë përzgjodha këto, nuk e di mund të kisha përzgjedhur edhe ti. Nuk ai kishe gjetur, i kam haruar unë. Po, ne kemi bërë intervista, unë e thash, në hyrje të emisionit, që unë kam bërë intervista me ju, dhe disa janë edhe nga ato që ne kemi biseduar dhe kemi bërë bashkë emisione. Të kujtoheshin të gjitha? Po, po. Të kujtoheshin të gjitha. Sepse janë janë të ndërthurura në kohë. Do të thënë janë dhe si teori, si duken tani kur i shikon kështu të përmbledhur. Po ja të kujtoj këto të fundit me cilat ti ndoshta më ngacmove. Me këpish? Citati fundit që kishit nxjerr. Po? Këto janë të kohës para se kryeministri të ishte të bëj kryeministër. Po? Dhe me gjendje në cilën është sot qeverisja e Shqipërisë, unë mund të ndihem i qetë me ndërgjegje, sepse lexuesve që më lexojnë, ua kam parashikuar. Ndoshta ishte një ose dy citata aty, po në periudhën e opozitës të personit që sot është kryeministër, kam pasur... Të zotit Edi Rama, pse se thoni profesor? Të zotit Edi Rama... Pse thë të personit? Të miku tim Edi Rama, do kështu ti... E keni mi? Nuk kam në një armiqësi.
asnjë miqësi. Ati që nuk ke armiqësi, do të thotë. Kam pasur një miqësi edhe un nga ana ime nuk e kam prishur, kur ta prish ai le ta deklaroj. Tani. Kur e keni takuar? Tani, çështja është këtu se nuk janë këto, këto janë kuriozitete. Jo, më ngasmon me këtë që tham e kam mirë. Çështja është që në kohën kur ka pas bërë opozit, kanë qenë disa shkrimet mia për të parelajmëruar që si nuk bëhet opozita dhe se si në rast se opozita ka ato praktika, ato mendime, ato mënyra të sjelli, edhe në art në pushtet do jetë një dështim i madh. Fjala vjen, çfarë i kam thënë, që e mbani mend ju? Po. Me shkrimin greva e gabuar. I kam thënë duhet mbyllur dhe duhet mbaruar sepse u bë teatr komedie edhe rruga është në parlament. Por kam thënë ky zotni nuk e do parlamentarizmin, e bezdis parlamentarizmi, nuk e do parlamentin, edhe ne sot po shikojmë që do filloj procesi dekriminalizimit të këti parlamenti. Dhe në bas dy ditësh, greva mbyll, po në bas i thanë burokratët e restoranteve të Bruxellit. Krokodil. Po, me emër të bukur. Pra, ata dinin më shumë se unë që jetoj këtu. Mia. Edhe i letë vazhdoj të digjoj krokodilat e vegjil dhe të mdhenj. Qëfar i thash tjetër? I thash që jo me mjete dhune, me djegje gomash, me sulme kunder asaj vëndit ku ishin zyrat e votimeve, me deputet që ishtri në rrugës, deputet që ishtri në rrugës, i mbanë mëndë? Po, po. Jo me këto mjete, i kam thënë sepse... Blokimi rrugësh. Sepse edhe marxist, leninist, po t'jesh nga këto mjete është të hequr dorë, sepse me vdekjen e Marxit, Engelsi ka thënë që ka rënë ajo pjesë e teoristit dhunës, sepse hallet sociale dhe problemet sociale i bën njerëzit mastrivisht që t'jenë të të majtës, dhe do arrin me vota ta marrin pushtetin. Dhe gazetat e Koçës bënin ironi, do na mësoj ne marxizmën. Ja ironia ku është edhe ku përfundoi dhuna që provuan, që edhe sot nuk janë larë, nuk janë qëruar logaritë asaj që ndodhi me kulmin e asaj dhune. Çfarë i kam thënë tjetër? I kam thënë për fjalimet me pykat, që imiton të nga Noli, kam thënë jo fjalimet e Nolit, se me ato fjalime Noli dështoi dhe nuk nxori gjën vi. Dështoi me sukses. Po, po, me shumë sukses. Noli shkëlqeu me të tjerat, shkëlqeu me përkthimet, me historinë, me kishën, me gjitha mrekullit, me karakterin e ti, po jo me ato fjalime ekstremiste të pykave. Dhe, në, dhe titullin, titullin shkrimim e ka pasur. Pykat të vjetra, pykat të reja, edhe i kam thënë që me këta që nxjerr ti dhe me këto fjalime që mban, ti do të heqësh pykat e vjetra dhe cilësh pykat e reja. Apo i shohim pykat e reja sot? Tani, kam të drejtun të them që e kam larë shpirtin tim? Kam po qeshin, po qeshin kameramanët, profesor. Po, po e kam larë shpirtin tim, ja kam thënë. Sigurisht unë që i dija këto, edhe që i kam thënë dhe në publik, edhe duke përkundështar, Ardian Klosin që e më bështeste, dhe tjetërin dhe tjetërin, kam të drejtë them që shpirtin e kam pastruar, edhe jam në regull, kush nuk më dëgjoj, e votoj, dhe nëse s'më dëgjojnë përsëri, le të votojnë përsëri. Kjo është shumë e rëndë, profesor. Do të të kem konsumuar, besoj, të gjitha pyetjet që ke patur për... Jo, bërë një atë shenjën e matematikës atë shumëtore, por ka shumë folta... Po, jo, e nuata unë që nga prezentimi që ti do futesh në atë tema dhe futem unë. Nuk jam analfabet politik. Dakor, me termin e brektit. Me i thëtë, profesor, ne do diskutojmë dhe më pas, po unë përsëri mbetem disa studime tuaja që lidhen me identitetin kombëtar dhe me pjesën aktuale sot. Ju, profesor, keni përkthyer edhe disa vepra shumë të dashura për mua, sidomos Indro Montaneli dhe Oriana Fallaci. Unë i dua dhe i kam shumë për zemër, i kam nga librat e mi më të dashur në bibliotekën time. Jo thjesht për faktin që ata kanë qenë gazetar, jo thjesht për faktin që
ata kanë shkruar shumë bukur dhe kanë bërë vepra shumë bukura, por që kanë shkruar edhe për Shqipërinë, sidomos Indro Montanelli, se Oriana Fallaci i binte pak larg e larg Shqipërisë. Po e përmend edhe ajo, skafisët shqiptar, thoshte, dhe kishte edhe ajo një lloj kështu, po Erat pas ka folur, a? Po, të drejtën ka thënë, po skafisët shqiptar... Sot këta ndërkombëtarët po thonë parlament me kriminel, ajo pas ka thënë skafistët e shkreta. Nuk jetoj ta, të shikon të dhe më tej. Profesor... Po, e kuptoj, pyetjen tënde, është vërtet një pjesë e gazetarëve të specializuar, dhe kam vënë re që janë të tërhequr, joshen, nga këta autor, dhe më thënë, i kanë autor të pëlqyër, po shtoj edhe Kurcio Malapartën, Teknik në Grusit Shtetit, një libër shumë inteligent për një gazetar, ndonë se nuk ka gjë për çështjen shqiptare, po prap tërthorezi ka për çështjen e demokracisë, dhe më thënë, lojen midis demokracisë edhe diktaturave. Prap një temë interesante për ne. Dhe kjo është e vërtet, janë përkthime të themi të periudës liris, të periudës nga vitet 90 e këtej, që dhe unë i bëj pyetjen vetes që sigur i kam ikur letërsisë, përveç themi Akhmatovës, që ka qenë një qef i hershëm që u realizua kur munda. Po besoj që këta autor më kanë pëlqyer sepse janë te formati i gazetarve të mëdhenj që shkruajnë edhe libra. Dhe kanë ndikim në publik, në jetën sociale, politike dhe intelektuale mendore të publikut, shpesh më shumë se sa librat e shkencës. Kjo është një specifikë e veçantë e librave të shkruar nga gazetarët profesionistë, nga gazetarët e mirë. Dhe e vlerësoj këtë lloj shkrimi dhe këtë lloj libri. Unë fjala vjen jam shprehur një dy herë edhe për librat e Fevziut. Po. Edhe duke u përpjekur të nuk po përmend librin tënd se sapo e kam marrë dhe dua ta lexoj një, po duke u përpjekur edhe të sqaroj shpesh në një keq kuptim që zotëri, ky nuk po thotë që po shkruaj histori. Po shkruaj një libër për një figurë ose për një tjetër ose për 100 vjetorin me ngjarjet historike, një kronologji politike në mënyrë divulgative. Dhe këto libra janë shpesh më të absorbueshëm, më të lexueshëm nga publiku i gjerë se sa një libër imi me futnota, me latinishte, me shekulli kaq, me shekulli aq, shikon faqen kaq, këtë un faqen kaq, përkthe këtë citat aty dhe shto këtë këtu, këtë këtu, sigurisht çdo kategori libri, të themi, ka lexuesin e vet. Por kategoria që po flasim, librat e gazetarëve të mirë, gazetarëve që arrin të shkruajnë libra, kanë ndikimin e tyre shpesh edhe më të rëndësishëm se sa shumë kategori tjera në opinion publik. Me këto nuk po them as që Bleni Fevziu është Montanelli ose ti e Malapartja, mos keq kuptohemi, se cili ka ka vendin e vet, në kulturën e vet, në gazetarinë e vet, pra të mos keq kuptohemi, por po them që destinatari i këtyre lloj librave shpesh përfiton më shumë sepse për ndryshe gjëra të tjera nuk do të kishte lexuar. Shumë historia e Montanellit e lexuar më shumë se sa e shkruajtur historiana. Është shumë e lexuar sepse sa libra të themi të vështirë, të ndërlikuar me latinishte, me etj. Që janë për student, janë për auditorët ndryshme, për etj. Ishte fat, profesor, që Indro Montanelli ka qenë Shqipëri dhe ka intervistuar madje edhe kryeministin e Shqipërisë asaj kohe, Mustafa Kruaja? Libri i Montanellit për Shqipërinë është një libër në shërbim të fashizmit. Bëj gabimin që e pëlqej? Po, jo pëlqej doktrinën që ishte. Po, do fillon të nga unë që e kam përkëthyre. Që e kam përkëthyre, ishte më rëndë. Po, ishte një libër në shërbim, thash, i mata tema. Në shërbim, sepse i përshkuan. Po, unë ngarkua me detyrë, gjë që ndoshta edhe nuk është thënë. Shqipëria një dhe imi, për ata që nuk e din po, libri i unë ngarkua me detyrë nga Mussolini në kohën kur diskutoi plani për të bërë një raport për Shqipërinë. Ç'është kjo Shqipëri? Dhe
nuk mund themi që Mussolini ka dërguar një njeri të gabuar. Gazetar më të mirë. Shumë inteligent, të pak në atë kohë, se më vonë u bë, edhe më madh, po dhe në atë kohë ishte i ri dhe ishte i talentuar, ishte i talentuar, i besueshëm, pra edhe i gatshëm për këto lëvizje. Kishte një arsye tjetër, këto lëvizje të mëdha. Babain këshilltar. Po, vinte të bënte, Sistio Montanelli ishte këshilltari i Ministrisë së Arsimit, të asaj kohë, pra para pushtimit, një figurë negative, një figurë negative. Negative, Sistio Montanelli ja. Po, pas pushtimit. Po, para pushtimit ishte figura negative, sepse qysh para pushtimit, me ato marveshjet e mbretit Zog me Italin, filloj përpjeket për futjen e italishte si gjutë të detyruar, tekstet të përktheshin nga italishtja e tjere tjere, pra ato marifetet që ne i kuptojmë tashmë. Ky ishte misioni me cilin erdhi Montanelli, kreu raportin shumë faqe, është 100 ca, 200 faqe. O, nuk është me indoktrinim, raport, është përshkrus. Jo, një minut. Dhe këtë raport, si kur se e thot vetë, ja dorëzoj Aki Dovere. Këshu thuhet me një spërdredhje, kujt ati që duaj. Është një formë latine gati, Aki Dovere. Pasioni gazetarit nuk e kufizoj vetëm të kjo raport. Por e kuptoj që kishte parë diçka shumë interesante, që nuk mund mos ta hidhte në një libër. Dhe antiraporti ose varianti dytë paralel ishte ky libër, tek i cili sigurisht nuk ndihen notat e. Nuk ka doktrinë fashizmi, fare. Ka në dy vende, dy fjali thotë që një sistem fashist do ishte shpëtimi i këti vëndi organizimi tokave të bukës të këtyre... Se kam lezuar këto, i ka kalim, dhe më thënë nuk bje në sy, nuk bje në sy. Po, është brillante, profesor, shpreja që kur futet në Berat, thëtë këto sigur e ka bërë Walt Disney. Po, sigurisht. Edhe këto të tjerat, pastaj që me siguri edhe i Sajon pak, që kishte dy shoqërus, njëri që e Kristo, tjetëri Muhammed, edhe këshu... Njëri që i ka sajua? Po, situat italisht, në që pëse nuk është e vërtet, është e gjetur bukur, këshu të të njësa uthimin në për Shqipëri midis Krishtit dhe Muhammedit. Mendoj që është... I ka puqur dy personajet tilë. Si kështë të duartur. Libri pa dyshim është, edhe unë jam i një mëndi, është një libër shumë inteligent, në radhë parë, është për të habitur aftësia një gazetari që me pak kohë, me pak kohë sa patë në dispozicion, a i të hullumtonte edhe të merte vesh të gjitha ato që ka marrë vesh. Kuptohet që a i është i para përgatitur si gazetari mirë para se dëvi, ka lezuar, pra sepse kur përshkruan Lezhën, Krujën, Skënderbeun, e tjere tjere, po, pra kuptohet që ka pas informacion, ose dhe kur është ullur të shkruaj libri, ka hapur libret në bibliotek, dhe më e rëndësishmi ndoshta, ose ajo që ne na pëlqen, është dashamirës dhe vlerësus ndaj shqiptarëve. Shumë e vërtetë. Mbaj mend, është shumë emocionus, ajo një kapitulli ku përshkruan malësorin e Veriut, që duket i varfër, i mjerë, i paditur, etjere, etjere, dhe për gdhëndjet e bukura të ti dhe një punim estetik i jashtëzakonshëm, thot Montanelli, dhe përpiqet t'ia blerë, sa e shetë. Dhe i thot që nuk e shesë, pse pyete, kam bërë për vete. Po se do desha, thot ta kisham, po në që se do t'i unë t'adhoroj. Po për t'a shitur, jo. Edhe gjëra tjera shumë të rëndësishme, ku fletë për shembul që do t'ishte me shumë rëndësi për ata që studiojnë antropologjin kulturore të shqiptarve, ku fletë për shkallën e vlerave. Në kontaktin e parë me këtë popull, të duket sikur këj popull nuk ka shkallën e vlerave, që njohim ne. Por, kur depërton në të, kupton që këj ka një shkallë vlera, shpo e ka të ndryshme nga jona. Dhe ma dje, po tjetës shumë brënda kësaj shkallë dhe vlere, kur të kalosht e tjetër a jona, të duket ajo jona e çuditshme. Kjo është një konkluzion shumë interesant, dhe që gati asë një antropolog nga këta të huaj që kanë studiuar Shqiprin, nuk e kanë bërë. Për të mos të në pastaj, për formullën lapidare, një fjali me cilin ka përshkuar Skënderbeun. Ma kujtohë, profesor? Poeti madhi politikës shqiptare. Poeti madhi. Shumë e bugur.
Shumë bukur. Shumë bukur, po kam përshtypjen që ka shumë më të bukur nga ato që keni përcaktuar ju për Skënderbeun, profesor. Sesa nga kjo ndromë. Unë këtë e kam cituar qysh në hyrjen e Skënderbeut, aq. Aq përshtypje më ka bër sinteza. Dhe mbledh dhe krenarit Oriana Falaçit, profesor, se shqiptarët ka një lloj përbuzje, e kishte nga mosnjoja, se ajo nuk i njifte, ajo s'kisha ardhur këtu dhe nuk është. Oriana Falaçi. Po. Në çfarë mosnjoje, për çfarë? Mosnjoja e shqiptarëve. Ku? Ajo nuk i njifte shqiptarët, profesor. Po do të pyesim atë sa i ka njohur. Jo, u flas nga vepra, profesor. Nga ajo që ka shkruar aty. Nga vepra, jo ka në vepër. Më sa mbaj mend, shqiptarët i ka përmendur te këto dëmet edhe maskarallëqet që bënë emigrantë aty. Po, po. Po s'ka jetuar këto që po njoftojnë javë për javë çka policia italiane tani. Oriana e ka fajin për këtë? Apo dëgjojmë javë për javë u kap kamioni, u kap Oriana në shkollë. Na e ktheve na e ktheve në mënyrë në aktualitet. Po ti dinte të vërtetat ç'ndodh këtu, kush e di ç'do bënte? Nacide luajnë ajo. Kush e di ç'do bënte? Nacide luajnë. Ajo është dashnore e madhe e adheut vet dhe identitetit vet. Dhe qofshim edhe ne si ajo nëse e kemi atë pasion dhe atë aftësi. Madje ta dheut vet në kuptimin e ngushtë se ajo nuk thoshte jam italiane. Ajo thoshte jam fiorentine. Me dukatin e vjetër të Firencës. Edhe pse jetonte ja, në Amerikë vitin. Po, jam fiorentine, thoshte edhe Firencia ime. Atë që uante, atë dhe në kuptimin gati klasik. Siç mund thot një shqiptar me dashurin e madhe të themi, si emri që përdori Petro Marko për djelën e vetë, jam Arbër. Edhe e thoshte, jam Fiorentine. Dhe në thëmë të aji, se Firenze është edhe, themi, themelimi i gjuhës italiane, me Fiorentinishtën e Dantes, me komedinë nënore, është fillimi i italianitetit, të themi, i thyërjes latinishtes edhe i daljes së Italisë. Dhe ajo thoshte, nuk thoshte jam italian, jam fiorentine. Kjo është dashuria sa e madhe. Dhe ka 100% të drejtë të acarohet nga ata emigrantë që i bëjnë shurën pranë katedraleve. Dakor? Ne po në del kryetari i bashkisë nuk prenon shurën e shqiptarëve në Tiranë. Jo, Oriana Falaçi për Firencën, ku janë kryeveprat e Uficit. E ke parasysh? E ka më shgrumbullon jo, galeria Ufici. Më tronditë me atë që the profesor, prandaj prandaj për cilën për termin e qartë që përdora. Profesor, për ta mbyllur këtë pjesë, të dy këta studios, po themi dhe gazetar, do të thënë që kanë shëtu për Shqipërinë, sidomos Indro Montanelli, plotësojnë atë mozaikun e atyre që kanë përmend Shqipërinë në veprat e tyre. Ka vepra të tjera të panjohura për publikun shqiptar, profesor, që akoma nuk e bër publik, ju mund t'i dini, që kanë qenë në Shqipëri ose kanë shkuar në Shqipëri dhe duan bër publike? Është një shumicë e papërshkrueshme dhe e panumërueshme. Vërtet? Po. Sepse këto vepra ose interesi i huajve për Shqiprin dhe Shqiptarët fillon të themi që nga shekulli 11 dhe 12. Me misionarët fetar, me diplomatët, me udhëtarët në Orient, me aventurierët, kronikanë, me mjekët, me kronikanët. Dhe në të vërtetë ata kanë shërbyer i gjithë këj konglomerat i çuditshëm, edhe me mashtrusit. Po sepse ka libra udhëtimi ose udhëtarësh të cilët në fakt nuk kanë qenë. Po kanë mashtruar duke marrë nga një ditë. Po Bonaparte ka qenë profesor, se Juan Rama në Paris ka zbuluar një ditar që thotë që ku jemi këtu, nga këto fushi. Jo, ka qenë i interesuar, ka disa letra për rrugët e Beratit, më duket me Janinën e tjerë etj. Në një plan të tij luftarak që kishte të një ndërhyrjesme. Unë nuk e di që të ketë kaluar, unë nuk e di që të ketë kaluar. Di këtë interesin e tij në korrespondencën me një nga generalet e tij, informohet për rrugët për Berat, nga Berati në Janin, si janë rrugët, sa kilometra, etj. Këto është i huaj më i famshëm, i huaj më i famshëm histori që ka qenë në Shqipëri. Duhet të menduar se janë të famshëm plot. Të famshëm, po themi personalitet.
Më erdhi kjo nga që po varet kë tani ju mundoni cili është gazetari më i famshëm. Bonaparte për shembull. Po Bonaparte si politikan, si bursteti, po Byroni si poet, si shkrimtar. Po ka të tjerë që janë shumë të rëndësishëm për ne sepse kanë qenë konsuj, edhe kanë themeluar atë dije që është dija jetike ekzistenciale e jona që është albanologjia, siç ishte konsulli Han dhe konsulet e tjerë mbas tij. I Peni de Grandi e tjerë. Sepse dhe këto shkenca që lindën epokën e pozitivizmit për njohjen e tjetrit, të popullit, të një popullit tjetër me të të madhe, ku lindë dhe albanologjia, pra lindë të përëndimorët, për të njohër, lindë slavistika e lindin dijet të tjera, pra në ndikimin e teorive pozitiviste të njohjes të August Kantit, në bazë kanë pikërisht këtë interes, këtë kureshtje, të huajve, të tjerëve për të njohur Shqipërinë dhe Shqiptarët, për të njohur botën Shqiptare. Pra, këto vepra janë aq të rëndësishme, sa i kanë dhënë lindje, i kanë dhënë shkas, edhe shkencës e shkencave që u intereson Shqiptarëve, shkencës e albanologjisë me gjithë disiplinat e saj. Edhe, sigurisht, Montanelli dhe autor të tjerë si ai, janë të periudhës kur, të themi, albanologjia është krijuar si shkencë. Por ky kuriozitet vazhdon në nivelin e gazetarëve, në nivelin e udhëtarëve, në nivelin e diplomatëve, se ka dhe diplomat lesona e të tjerë që kanë qenë dhe që kanë shkruar në interesin themi të politikanëve të Çanos, në interesin e disa ushtarakëve gjerman, janë disa libra, një autor gjerman shumë interesant që ka qenë në Shqipëri dhe nuk është libra as politika as ushtarak, thjesht libër kujtimesh. Këto janë vepra që ndoshta në Shqipëri do duhet të ekzistonte në strukturat, themi, albanologjike, struktura botuse të posaçme, shtëpi botuse që të merreshin me përkthimin e tyre, me botimin e tyre. Okej. Okay. Publicitet për të kaluar në pjesën tjetër të misionit. Faleminderit, kthehemi në studio. Profesor, kalojmë nga shteti i Arbrit në këtë shtetin e sotëm. E di që kuptove batutën e një filmi, po se kisha për atë, profesor. 25 vjet nga rrëzimi ose nga vendosja e pluralizmit, po i quajmë nga rrëzimi i komunizmit, profesor. Kaq luftoi, prapo e lidh me librin, kaq luftoi edhe Skënderbeu, 25 vjet. Çfarë kemi bërë këto 25 vjet, profesor? Është një gjë që ne duhet të krenohemi? Ne, në që kuptim ne? Ne shqiptarë, ne që jemi këtu, jo ata që ikëm, profesor. Shqiptarët në të kohë kur ndodhin ndryshimet, ne mbaj mend që aspirata kryesore më e drejt për drejt, edhe në formë naive ishte e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Madje kanë qenë të zgjuar ata të rinj, edhe adoleshentë, që nuk thoshin duam Shqipërinë në Europë, se dini që është Europa, e duam si pjesa tjetër. Kjo nuk është realizuar. Jemi shumë ndryshe, ende nga pjesa tjetër e Europës. Çfarë duhet kishim bërë? Se ne se dim matë ku duhet ishim. Se, Ferevim, po të marim profesora Urej Plasarin, basi se 5 vjetë është pa diskutim që... Të gjitha problemet që shqetësojnë sot shoqërinë shqiptare, individin shqiptar, të gjitha problemet jetike, të cilat një qeveri e caktuar thotë do t'i zgjidh me reforma dhe ne shohim reforma që më shumë t'i dështojnë, e vërteta është që janë probleme 25 vjeçare. Këto duhet ta pranojmë. Dhe të gjithë ata që kanë qeverisur në këta 25 vjet do duhet të përshkruajnë dhe të pranojnë dhe të përshkruajnë pjesën e tyre të përgjegjësisë. Pra, e theksoj për të sqaruar dhe njëherë. Nuk janë çështje dhe problematika që i ka krijuar kjo qeveri. Kjo qeveri nuk di të zgjidhë, nuk është në gjendje. Po, kot t'ia dham 1 milion vota, profesor? Për të zgjidhur ja dham.
Po, fakti që dhanë 1 milion vota, tregon një vullnet për të zgjidhur të gjithë ato çështje që duheshin zgjidhur. Po. Që i zgjedhuri nuk ishte i dur, kjo është një çështje tjetër, është çështje që ndodh në gjithë botën. Ndodh kudo. Me italianët ndodh më shpesh se sa me ne. Nuk është një problem. Problemi do të jetë te ky, nëse përsëri ata që votojnë nuk do din të zgjedhin. Të ndryshojnë popullin, sepse si breti? Sepse unë e përmenda atë shkrimin tim të pykave. Po? Pykat që kabineti pykat? I kam thënë që pykat e vjetra ti me këta që ke rrotull, ç'a do bësh? Do e qesh pykat e vjetra, do sjellësh pykat reja, se ti me pyka po rrethohesh. Edhe ja ku i ke sot në të montuar, ë? Je duke thënë që si që duke thënë ore tani Voskopoja doli qytet bregdetar. E dëgjonte aty se e kam Facebookun për të bërë plazh. Tani nëse është kjo reformë që çon Voskopojën në det. Lëre tani pykat. Dhe kjo është pyetja. Pyetja sot më është në rast se varianti ndryshimi do të jetë një opozitë e caktuar. Ky që është në opozitë, me çfarë thohet? Mos ka dhe ky ato pykat e vogla dhe pastaj bëjmë një eksperiment tjetër edhe më të shkurtër se sa të këtij të tanishmit. Ky është problemi. Por çështja që shtrova unë është kjo që ta llogarisim vazhdimisht që e gjithë problematika është 25 vjeçare. Që nga çështja e pronave, që nga çështja e shkatërimit dhe vjedhjes të gjithë pasurive publike për të krijuar pronar artificialisht, nga hiqi, që nga çështja e problemeve të arsimit, që nga çështja e shkatërimit të raporteve midis publikës dhe privates për mjekësinë, si dhe për arsimin, raporte skandaloze të prishura, dhe të gjitha me radhë. Sepse, dhe në qofë se e kthejmë të çështja që është bërë humor anekdotik tani e, si quhet, e kuponit. Kë duhet të ishte çështje zgjidhur e mbaruar prej kohësh, edhe s'kishte nevojë të bëjë revolucioni i kuponit. Kush e di ç'po bëhet? A duhet ishte zgjidhur prej 25 vjetësh? Patjetër. Zotëri, kaq. Edhe mbaronte. Por të gjithë ata që kanë qeverisur, nga një parti, nga një tjetër i kanë shtyrë, i kanë toleruar, edhe gjendja e furnizimit me energji elektrike është problematike, e pagesave është problematike, por nuk ka lindur sot. Ka lindur 25 vjet. Dakor? Je dëshmitar. Çështja e problemeve tujt pishëm. Larës, lërët pishmin, po larës një, tujt larës, a është e trashëguar. Pra të gjitha këto janë të grumbulluar edhe ne nuk shohim sot forca konkrete politike. Klasën thuhet politikanëve, nuk është klasë politikanëve, është kastë, po dhe kastë është emër i fisëm, zhgani i politikanëve, zhgani i politikanëve, nuk shohim që të pranojnë sot pjesën e përgjegjësisë që kemi përgjegjësinë edhe ne, nuk ditëm t'i bëjmë. Edhe jo më kote përmenda ata aspiratën që e thash qoftë edhe impulsive, spontane, e tjera adoleshentëve të asaj kohe dhe rinisë të asaj kohe që e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Atë nuk e kanë bërë. Mua vetë nga njerëm duket si kur bëjnë do një liber që mund të ishte liber dhe në Europë. Skënderbeu ose kë. Absolutisht. Dhe më duket vetja në regull, po. Unë më shumë nuk mund bëjnë. Ky është liber evropian, ky është liber i Evropës. Nuk është liber fshati si bëjnë libra sot. Po në Europë nuk mund të shkruan të askush përveç një shqiptari. Në Europë nuk mund të shkruan të askush përveç një shqiptari. Është këndvështrimi një shqiptari. Dhe në këtë kuptim them që kanë të drejt të qortoj zhganin politik. Dhe kur them librim të ma lejoni mungesën e modestisë, them edhe librat e mjaft autorëve të tjerë, edhe veprat e mjaft... Jo mjaft, e një numri. Mjaft tani... Mjaft për këtë vënd vogël. Për këtë vënd vogël janë mjaft, dhe për këtë kulturë modeste. Mos jemi më ndjem dhejnë, tani sepse ne botojmë libra me tiraje 1000. Në shtetë të bashkuarë dhe në federatën ruse, tiraje minimal fillistar është 200.000.
Dhe thënë, e i quhet botus dhe këj quhet botus, po çfarë ka ai dhe çfarë ka këj dhe çfarë merë autori atje dhe çmbeturina merë autori këtu. Pra, t'jemi realist në modestin tonë. Si dhe mjaft njerës të ardheve tjera të themi të pikturës ose të muzikës, të muzikës operistike, të interpretimit, etjerë, janë si gjithë Europa. Pjesa tjetër që kanë marrë në dorë politikanët për të bërë në këtë vend, nuk e kanë bërë ende dot si gjithë Europa. Dhe vazhdojnë të mbajnë shumë ndryshe nga gjithë Europa. Pse ndodh kjo, profesor? Do të thonë, fjala vjen edhe një personalitet, një fushë e caktuar kur është futet në politikë si ata është bërë, nuk e kanë ndryshuar politikë. Kjo është një pyetje shumë e vështirë, por përgjigjja shumë e lehtë. Kjo ndodh kur njerëzit nuk bëjnë gjithë secili punën e vet. Këto e kam thënë 100 herë që në rast se gjithë secili do të bënte punën e vet, edhe ky planet do rrotullohej shumë lehtë, më pa probleme. Edhe planetin e ngarkojnë. Kur futen bëjnë punën që s'din ti bëjnë dhe që s'u takojnë. Edhe planeti rëndohet edhe mezi rrotullohet. Çfarë lloj kryeministi është Edi Rama, profesor? Mes 33 kryeministë është kryeministi 33, të paktën sipas studimit që kam bërë unë, profesor. Çfarë lloj kryeministi? E po unë duhet t'i njoh dhe ata të 32 të tjerë që të mund të bëj krasim. I njoh kështu nga larg, nuk e. Jo, çfarë kryeministi është Edi Rama? Nuk ka shumë lidhje me të tjerë, por çfarë lloj kryeministi sipas pikë vështrimit tuaj? Një kryeministër që nuk do të përfundoj mirë. Që do thot? Shiko, tani ne biseduam që unë kam thënë diçka në shkrimet e tjera dhe besoj të katra shkrimet që thash, ka dalë si që nuk do të përfundoj mirë, po, në rëtoj e qikë mi qartë. Ti tani dhe mënyrën se si, jo. Mënyrën se si do? Sensi im thot që nuk do të përfundoj mirë me këtë mënyrën sjellje. Në qoftë se drejtori Bibliotekës Kombëtare or zotëri shkruan kryeministrit për një hallë, një nevojë të dritës, të ujit dhe një kryeminist nuk përgjigjet, ky kryeminist nuk përfundon mirë. Jo se nuk i përgjigjet Aurel Plasarit. Austerove. Shumë. Drejtori Bibliotekës Kombëtare të një vendi. Kaq. Qoftë se bën veshin shurt. Dhe kjo që po them unë për këta që na dëgjojnë në Qesharake, do thonë çfarë thot ky marr? Si është përgjigjja për të problemi që kemi trajtuar para 3 vjet? Jo, më jo, nuk ka rëndësi për çfarë lloj problemi, e them në parim çështjen. Këta që na dëgjojnë thonë çfarë thot ky marr? Këto janë meskinitete. Ne kemi hallën e bukës, ne jemi pa punë, ne jemi këto të gjitha. Unë dash një tregus thjesht. Që nga kjo unë e kuptoj që nuk përfundon mirë një kryeministër i tillë. Kaq. Profesor, në 25 vjet, 4 herë ka fituar e majta dhe 4 herë ka fituar e djatha zgjedhjet parlamentare. Janë 8 zgjedhje parlamentare të përgjithshme në këto 25 vjet. Në fakt, 3 herë Partia Socialiste dhe një herë PPSH 91-shin, që ose keni parasysh. Si e kanë menaxhuar pushtetin të djathtë dhe të majtët? Kanë një ndryshim, profesor? Këto të majtë dhe djathtë... Ska fare ndryshim. E thua ti dhe e thonë ata. Nuk e them unë. Ska fare? Jo, nuk them që nuk ka ndryshim, por nuk mendoj që ekzistojnë sot të kaq të ndara. Për shembull, mund të bëjmë një provë, po të shikosh me këtë vështrim. Çështjen e politikave sociale. Politika sociale ka ndjekur më shumë se sa qeveria e sotme, qeveria e Sali Berishës. Shumë vërtet. Me ngritjen e rrogave të pensionave të tjera. Unë që kam punuar në administratë kam të ndjekur shumë mirë këtë. Edhe me shumë elemente të tjera. Pra, i bie që politikat sociale që ajo që e quajnë veten E djathtë, i ka pas me zhvilluar, kjo që e quan e majt ka politika tjera që janë karakteristike të së djathtës. Ja shenja më e mirë, kriterit vërtetës, e ke bërë Leninin në shkollë, të është praktika. Ja, praktika e vërteton që është një ndarje thjeshtë artificiale. Profesor, në këto 25 vjetë kemi pasur dy lider historik të djathtës dhe të majtës, Sali Berisha dhe Fatos Nano, të cilët janë zënësuar me dy lider të tjerë, të paktën janë të një gjeneratë tjetër, Edi Rama dhe Lulzim Basha. Madje Lulzim Basha, unë e kam thënë dhe herë të tjera, është kandidat për kryeministër, i cili është diplomuar në Perëndim mbas gati 70 vjetësh, nga koha e kryeministit fundit Ibrahim Biçaku, që ishte kryeminist i fundit i luftës, i cili ishte diplomuar në Vjenë. A kemi zvendësim real të atyre që quhen lider historik
të djathës dhe të majtës me një gjenerat tjetër, me një mendësi tjetër, me një mënyrë tjetër të funksionimi, apo këta e vazhduan aty ku e lanë dytë parët? Sa e letë do ishte, sigur të ishte puna kështu. Po të ishte kështu, ne këshim zgjedhur, qoni një në vjenë shqiptarët, merë të diplomën edhe lullëzon të Shqipëria. Po që lidhet kjo që ku është diplomuar, ku kam baruar? Nuk lidhet fare. Ibrahim Beu, dakord, figurë shquar, dëgjon ato disqjet edhe të Shqipërinë pa merë të lumi. Po ç'lidhet kjo me këto këtu? Politika, përveç se e qujnë edhe artë dhe shkencë e tjere tjere, po është e kotë se nuk mësot në shkollë, është edhe një dhunti. është dhunti, është talent. Që ta jep zoti, ose s'ta jep. Sali Berishës, ja ka dhënë zoti, më thojnë za, natyra. Kur them të, qof për mirë, qof për keq, qof për të mirë që ka bërë, qof për të qiat. Sepse politikan nuk do të thotë njëri që bën vetëm të mira. Mund bëj të mira, mund bëj dëme, mund bëj zullume. Çështja është që ta kesh të dhënë, e ke të dhënë. Për të mirën e shqiptarëve, a për të keqen e shqiptarëve të gjykoj historia. Sali Berisha këtë e ka të dhënë, e ka dhënë zoti ose natyra, si doni. Si e ka raportin Berisha? Këta të tjerët, të themi Fatos Nano, e ka aftësi. Po aftësia nga talenti janë dy gjërat ndryshme. Këta të tjerët që përmende ti, dhe që unë s'poj përmend fare, përpiqen t'imitojnë. Janë të nivelli imitimit. Edhe Edirama? Janë të nivelli imitimit. Edhe Edirama imito, kë imiton Edirama? Imiton të qenit politikan. Imitimi nuk është vetëm një figurë konkrete. Ti mund të imitosh manekenin. Fjallë vjena. Pra, ndër dytë parët që përmende, Berishën dhe Fatos Nano, nuk e kam të ndërë tjetër. Dhe për sëris, të Berisha konstatoj që ka, ja ka dhenë zotjat. Mund të duash, mund të mos të duash, mund duash të eqesh, mund duash të kesh, nuk e kam ikë. Ka mardhënje shumë korekte dhe shumë mirë, se ka që. Kur ka qënë kreministër, mardhënjet kanë qënë korekte. Institucionale. Institucionale kanë qënë korekte. Me respekt reciprok, se që t'jenë korekte, respekti duhet nga dy anët, jo nga një, nuk mjafton. Po pati vetëm nga një, mardhënje korekte nuk janë mardhënje. Janë vetëm marje ose vetëm dhënje. Fatos Nano, si që thash, po e përsëris, ka dëshmuar aftësi. Po aftësia, sigurisht me talentin, janë dy gjërat ndryshme. Të këta të sotmit nuk shohë. As talent, jo që jo, po as aftësi. Edhe Zeid Basha? Të këta të sotmit nuk shohë as talent, as aftësi. Unë e di stilin të në të emisionit, që ti e përsërit 5-er një pytje që... Nuk bëjga bimë. Jo, që të dali për gjitja që do ti. Pa ti edhe profesor. E ka dhe Fevziu, këta. E ka disa gazetarë. Cili është mendimi dhe se folët për kryetarin e qeverisë, për kryeministin, për kryetarin e opozitës? Ka parasysh dje, një personaliteti politikës shqiptare mbas vitit 90 Duar Selami tha që Luzim Basha nuk më motivon dhe nuk më jep shpresë. Dhe edhe në vetën e parë, po edhe është në mënyrë simbolike dhe shumë. Unë nuk jam brenda asaj force politike. Ajo është një forcë politike që gëzon simpatinë time për një arsye të thjeshtë, sepse simpatitë e mia nuk mund shkojnë për forcën tjetër. Kjo është arsye kryesore. Kështu që këto janë më shumë diskutime midis brenda asaj force, Basha për cilin e pyesni nuk është ende në pozicionin që... është kryetari opozitës, zoti Plesari. Nuk është ende në pozicionin që të qeverisë. Po? Në shumë raste kur flasim për punën e dobët të opozitës, dyshoj që ka një keqkuptim. E presin opozitën mësë shumëti, jo aty ku duhet a presin. Opozitën, sot për situatën në cilët ndodhe Shqipëria, me mira njerës të ikin, ndo fshiesha në nëdhe, po tisha në kretë një qeveri e të mikë një kaqë njerës, të mikë të breziri, edhe unë të flutoroja në ajer, në kuptimin fizikë,
jo metafizik, do duhet të presin nga socialistët dhe nga partia socialiste. Opozita? Po. Në qofë se ajo është vërtet parti socialiste... Po dhe e më bërë me listë, profesor, deputetët. Në qofë se ajo është... Nuk thash deputetët, mos të nga tërmë qështetë. Ata janë pjesë... Në qofë se thash... Në qofë se ajo është parti socialiste, në traditën e partive që përpiqet të ndjek, jo të partis punës, po të partive fondelit e Europian, ajo duhet bëj vetë korrigjimin e madhë. Çfarë duhet bëj, konkretisht? Korrigjimin e madhë, të qeverisë ndryshe. Të qeverisë ndryshe, teknikalitetet i dhja jo nuk e mësoj unë. Por duhet të bëj ajo se ka marrë votat. Dhe votat do t'i shkojnë dëm. A e dimon opozitën? Puna opozitës, është një, e opozitës së një krau tjetër që nuk ka marrë votat është një gjë tjetër. Ja, por opozita kryesore. Do vinë në pushtet apo jo? Opozita kryesore, një opozita kryesore për të korrigjuar të qeverisje duhet vinë nga ajo pjesë. S'ka shanse profesor. Në rregull. Po jo, kemi fjalën të opozitës, opozita e thatë ju kur e kritikonit Edi Ramën ku ishte në opozit profesor. Çse se bëni këtë me zotin Bashën? Qeverisjen e keqe duhet ta ndaloj potenciali i brendshëm i Partisë Socialiste. A ka bërë një punë? Ore, ti mund të duken çuditshme këto të mijat, edhe shumë të tjera janë dukur çuditshme. Nësi, gazeta e filanit, ti tash që kur i thoshe unë, talleshin. Unë po të them të përsërita disa herë. Opozitën e vërtet për të korrigjuar të qeverisë njërë duhet ta bëjnë nga brenda, është detyrë e tyre nëse është Parti Socialiste. Unë si jashtëm, që nuk u jap votat e tyre, por më ka, nuk ma ke kapur ti ta kesh nxjerr në një citat, kur ka qenë opozit, Rama i kam thënë që jo vetëm nuk ka pasione dhe ideale socialiste, por nuk e do socializmin edhe idet socialiste, dhe aspiratet socialiste asa aq sa i dua unë. Unë i dua më shumë se ai dhe i vlerësoj, sepse shumë garitjet e të drejtave të njerëzit, e orëve të punës, e të drejtës së grevës, e pagave, e ditëve të pushimit, e të ndalimit punëve të fëmijës, me radhë, janë rezultate të forcave socialiste në Europë që i kanë fituar me kryengritje, me gjak, janë shtypur me armë, janë kalbur në përburgje dhe i kanë fituar. Këto janë aspiratat sociale, një lëvizje të majtë. Dhe kjo mund të e dukur ironi, kur i kam thënë, unë i respektoj më shumë se sa i. Pra, ajo parti, në qofë se është parti, vërtet e tillë, ndaj këti populli, ndaj meje ndoshta jo. Për mua letë vazhdoj. Ajo e ka këtë detyrë që të korrigjoj këtë qeverisje, sepse votat i ka marrë ajo forcë politike. A ka bërë një punë të mirë Edi Rama në këto 2 vjetë e disa muaj? Dhe në mua betë. Si jam djekës si punëve të Edi Ramës. Po e kthejmë në njënë, pa nuk është pyrje kjo dhe një qapunet mirë, të ri, bëjmë pim nga një gotë, edhe të mendojmë unë pastaj në kafe, të gjithë që ka bërë në i punë të mirë. Po nuk është ky, po nuk është ky arsvetimi të qarë halet, ka njërzit. E, profesor, nga të gjithë dhe duke që e thotë pak më lartë. Po që ka bërë këtë të mira njërzve që ikin, që të themë, kur unë themë këtë që është njëri u futet në ndhe, hapet dheu, të tikin, ka që njërës nga Shqipëria, dhe qëfar ikin? Se ti po më ngacmon që ta theloj. Si në ikin? Ikin ata që janë paknaqur, pra që si japin votën. Ikin ata që janë kritik, pra që si japin votën. Ikin ata që janë papun, pra që si japin votën. Atër është projekt këtë për të larguar të gjithë shqiptarët që nuk e japin votën këti njeriu? Qërë është ti më thua që punet mirë ka bërë? Po që duhet punë të mirë, ka bërë ca pikturat të bukura. Do desha dhe unë të blej një, po nuk kam para. Po që lidhet kjo me... Profesor, keni koment për ato ekspozitët që ka bërë kryeministri jashtë? Jo, nuk kam. Nuk kam, nuk e kam para. Formulova unë gabim pyetjen, të kërkoj unë dijes, profesor. Formulova unë gabim pyetjen. Me i thëtë, profesor, ajo që pritet më shumë nga gjithë pjesa politike është antarësimin bëje, ne morëm statusin, po antarësimin bëje duket prap me dylbi. Ne prap do jemi gjithmonë larg, apo këtë herë Europa po na mban larg, profesor?
Në këtë marrëdhënie ne jemi në një situatë të vështirë të Bashkimit Evropian. Edhe këtë duhet të shikojmë që vetë Bashkimi Evropian është në një situatë krize. Po thellohen opinionet e ndryshme për euron. Në. Ato dyshime ose rezerva që kanë ekzistuar kur u themelua sistemi euros, tani janë përhapur dhe më shumë. Po? Problemet e mëdha që u çfaqen nëpërmjet Greqisë, po dhe nëpërmjet vendeve që rrezikonin të rrëshqisnin. Spanjë. Si Greqia. Pra, nuk kemi në periudhën më të mirë dhe më stabile të vetë Bashkimit Evropian dhe besoj që kjo nuk do ndikoj për mirë edhe për pjesën e mëtejshme të procesin e mëtejshëm të integrimit. Dhe më thënë, një periud krize është e kuptueshme që ai bashkim shtetesh do bëhet edhe më i rezervuar ndaj pranimeve të reja dhe antarëve. Do thënë, asnjë s'ka për të qenë shtetë bashkuarat e Evropës si shtetë bashkuarat e Amerikës? Nuk mund të themi këtë, po. Shiko. De Gaulle ishte ideatori? Shiko, nga ana tjetër, ne jemi të sigur që zhgani politik këtu e ka këtë vullnet të sinqert. Sepse, po ta ketë të sinqert, një integrimi tillë e qonë në lumë. Çfarë po ndodhë në Rumani? Janë 120 ca ministrë dhe ish ministra. Ish kryeministri i parë, i quajtur Demokratik Iliescu, është me proces të rihapur, me ndikimin e Europës. Qeveria që u detyrua të rrëzohej me thjesht me një incident të një diskoteke. Procese, një president që në një farë mënyre Gjerman, në thonjë za po themi, Johannesin, ja ka quar Europa. Edhe ky është një shembull që në Shqipëri shihet. Shembulli i Rumanis në Shqipëri shihet, se dim 89-90-ën si u respektuan, ngjarjet, si u reflektuan, si u reflektuan edhe në Shqipëri. Pra, a kemi të drejtë mendojmë që në zhganin politik mund të mendohet që po u bën pjesë e Europës, fillojnë dhe për ne këto procese? Edhe, prandaj pyetja ime ishte ndërtuar në këtë mënyrë që e kanë vërtet dhe të sinqertë këtë pasion edhe aspirat për, apo e kanë një lojë që shtyta shtym për të gënyuar atë dëshirën e vjetër spontane të rinis të adoleshendve e duan Shqipërinë si gjithë Europa. Okej, të kërkoj ndjesë për interpretet tjetër publicitare, profesor. Publicitet. Faleminderit, kthehemi në pjesën e fundit të emisionit. Profesor, për ju personalisht, çfarë është Shqipëria, profesor? Kam parasysh e bëj këtë pyetje, sepse ju keni një kontribut, sidomos për librin, ju thjesht keni qenë drejtor i bibliotekës kombëtare, po keni një kontribut në kulturën shqiptare. Nuk keni bërë si një pjesë tjetër intelektuale që edhe ju mund t'ikni në 90-ën, mund dhe nuk e them këtë që profesori mund t'ikte si emigrant, po me kulturën që ju kishit, me ato që ju bagazhin tuaj kulturor që ju kishit, mund kishit shkuar në Spanjë, në Francë, në Angli, mund po i gjejun vendet, sepse ju aktivitetin tuaj studimore keni pasur për para në 10-ës. Dhe që fa e Shqipëria për ju, profesor? Kjo sprovë që thua ti është bërë. Se më kam punuar një periud, 95-96, kam qenë iftuar në Francë, si lektor. Dhe kam menduar dhe kam logaritur, po ishte një logari, jo në kuptimin financiar, një logari mendore, e thjesht që do shkruaja dhe do punoja dhe atje, edhe në një gjuhë tjetër, po tema, çështjet, të ishin përsëri shqiptare, të këtushmet, të Shqipërisë. Këtë shkuptim kishte të rija atje, kur ishte një, si të është një, ajo si fjalimet e ati, nga Atika, të Akilit, nga Atika, mos nga troje emra tani. Kështu që zgjidhja më e mirë ishte
këtu. Edhe sigurisht është këtu. Shqipëria është adheu dhe është gjua, sepse ju kështë nëzirë edhe një citatë aty interesantun. E mbaj mënd që është i imi, po se ku, tani kush i kujton njeri ju në kaq vjetë, që lidhe pikërisht edhe me këtë çështje dhe unitetin shqiptar gjua e kam bajtur. Ka kombe ku elemente uniteti është edhe feja, por shqiptarët nuk ka qenë element uniteti. Ka kombe që element uniteti është shteti i përbashkët edhe pastaj thotë Renani, më jepni një shtet dhe unë ju krijoj një komb. Do të thonë, aftësia si ruli i shtetit që i homogenizon. Shqiptarët asë nuk e kam patur se kanë jetuar në një shtet, po edhe në shtetet tjera. Fqinj. Pra, gjua ka qenë elementi që... Je krenar, profesor, që je shqiptar? Unë them jam krenar, jam i lumtur. E i lumtur? Jam i lumtur. Ka i arsye madhore kjo? Jo, ka arsye që... Do kthejmë përsëri të kjo që të thash që gjua është... I kam kushtuar më shumë se 20 vjetë, po 20 vjetë. Më shumë se 20 vjetë. Me përkthime, me libra, me... Edhe shpresoj dhe besoj nga njerë dhe ma thonë, ose shpesh edhe ma thonë që dalohet që e dua edhe ditja përdor sekretet dhe kjo është një knajsi e madhe, ndoshta është nga puna shumë vjeçare me përkthimet, sepse përkthimi është një shkollë e madhe. Po e quaj që është elementi etik. Unë e kam përmendur edhe në format ndryshme në kuptimin e historisë njerëzimit. Ka kombe që kanë humbur shtetin e tyre. Megjithatë kanë rezistuar sepse i kanë mbajtur gjua. Ka kombe që kanë humbur dhe territorin. Kush? Hebrejt. Izrael. Kanë rezistuar sepse i mbajti gjua. Pra ka situata nga më të ndryshme. Gjua është ajo, është kështjella që të mbron. Dhe ti është një njeri që punon në këtë kështjell, në këtë kuptim jam i lumtur. Punoj tamam në kështjell. Se gjua është kështjella e kombit. Je i pasur, profesor? Bëjet modeste. Në apartamentin ku kam pas banuar prindet e mi. Nuk kam as në plazhës në Lalës. Që di, sot e herë që i bënë të qeshë u kamarmanë atë. Se mos më pjesë është për në gjallat. Profesor, Freud i thoshte që të thosh nuk di është fillimi i sinceritetit intelektual. Përse në Shqipëri nuk përdoret kjo fjalë nga intelektualet që duhet jenë ata që duhet të thonë? Nuk e di këti gjë. Po mundet, nuk mund t'i gjykoj. Mua më ka qëlluar shpesh që të them, lejojmë të mos të di, e them në këtë mënyrë. Që lejojmë të mos të di, kam jafë gjëra që njeri ju mund të mos të di, po kjo varet edhe nga pyetja që të bën tjetëri. Ka shumë raste, për shembul, që mua me miqët e mi më takon të pyes për gjëra që për ta janë shumë thjeshta. Dhe që më vërtet nuk i di, gjëra praktike. Që si bëhet kjo, si bëhet ajo, si bëhet kjo. Dhe njerë kur du të gatuj vetë, për shumë në një gjë, në shpesh qeshin që unë duhet të pyes një gjë që për gjithë botën e shumë e thjeshtë. Dhe që kjo... Duhet këshua, po duhet këshua, po duhet... Më ndodh me shumë gjëra. Për qëfar e ndjenë vetën krenarë, profesor, në ato vite që punuat në bibliotekë, që është një arritje madhe, ju keni bërë gjëra që ne si media i kemi pasiguruar, dhe tashmë i dive dhe publiku, po një gjëj që me të vërtet e thua që po, unë për këtë gjëj jam krenarë në ato vite. Lirinë maksimale. Që do të thotë kjo? Tërsore, totale, totalitarizm lirije. E kam vërë? Asgjë e ndaluar.
Asgjë ndaluar. Kam vërë. Un personalisht kam vërë. Me që më pyete për shembull për Kureshtje, kam patur një debat me palën gjermane kur organizuam sallën gjermane, sepse ai ishte ishin libra të kujtimet e Geringut, jo kujtimet, një libër mburjesh kështu të rinisti nga këto luksozët edhe libra të kohës nazizmit dhe për ta ishte diçka skandaloze. Dhe patëm një debat gjatë që i thash nuk është bibliotek shkollore as universitare, nuk është bibliotek formimi, por është bibliotek informimi. Biblioteka formimit janë që do formosh fëmijën, adoleshentin, nuk është tekst shkolle që duhet të mësoj. Jo, po edhe literaturë rekomanduar. Ato po, një bibliotek lagje, një tjetër se ka që një informimin. Një bibliotek kombëtar, bibliotek informimi, që do japësh informacion për çdo gjë, si që të meri Vemberin dhe Hitlerin. Vemberin dhe Hitlerin. Nuk ka dalim. Edhe këtë biblioteka kombëtare sigurisht e kishte filluar si proces me vitet 90, po të paktën në kohën kur kam shkuar unë dhe më te, ky totalitarizëm lirie është vendosur pas një paragjykime dhe pa asnjë. Vazhdon vësi vlerësoni pasasën tuaj pozitivisht e vlerësoj. Pozitivisht. Unë kam thënë edhe në publik që gjithsesi karriera drejtuese duhet të kenë edhe një fund, edhe në kuptimin e ndryshimit të brezave, të jemi të... Sa që ndruat, profesor Fik? 16 vjetë. The në njërë që e te prova? Jo. 16 vjetë s'ka ndër njëri drejtor në Shqipëri? Nuk e di. Jo s'ka ndër të themu. Po, e te prova jo... Ndër në dirama 11 vjetë kryetar bashkije, do në ju e një 16 vjetë drejtor bibliotekës kombëtare, vëndë dytë është e dirama 11 vjetë kryetar bashkije. Që e të prova nuk kam thëmë, po ka pasur raste kur kam dëshur të largohem në ndonjë situatë të vështirë, kur nuk më kanë bështetur. Njerë me Fatos Nanon edhe në një moment dhe me Sali Berishën, ma dje kam reaguar pak edhe i impulsiv, si që reagoj. Kam element impulsiv në natyrë. Profesor, kur thash që... Por, u jam mirë njohës që më kanë mirë kuptuar. Kur thash që a mendua dhe njëre të pruat jo për faktin e Aurel Plasajt në Bibliotekën Kombëtare, po të administratorit, ma kupto, sepse Aurel Plasajt në Bibliotekën Kombëtare... Po, e ke parë nga një kënd kretë ndryshë dhe i gabuar, sepse mund të mendoja mos e të pruaj biblioteka me mua, që kërkon këto punë ditë natë, sepse kujtojnë që drejtë orësh të rishë aty në zyrë, nuk e din që do merësh me të gjitha halet, me gjitha rezikjet, e zjarit, të rritit elektrik, të vjedhjes e diçkaje, se të ne pëndodhë dhe me bankat kombëtare, të pasurive të çmuara që ruajnë aty, të furnizimit me ujë, të mundësis për të mos paguar energjinë elektrike, se së të lejon, ligji financës të ka përcesh këtë, të banjave për publikun që nuk mjaftojnë edhe që janë, nuk janë të ndara, meshkujt dhe femrat, me gjitha këto, të çështjeve të smundjeve të punojnë. Të ndara me shkën femër? Po, tani, lëret kaloi në kalim ajo, se nuk e thash kotën. Po, me kështë the kotën, thash u? Para të gjitha, këto janë halet të një drejtori, edhe ato 16 vjetë janë 16 vjetë punë që njëri u mund të thotë që prapë do t'i kushtoj, sigurisht, për atë punë ka marrë një shpërblim, jo të madhë, nuk mund gjykohet në krasi me punën puna me madha për shpërblimi, po leta quajmë që ka përfituar diçka prej meje biblioteka, unë kam përfituar shumë prej saj. Ke përfituar? Po, prej punës me librin. Cili ishe librin mirë të cishëm që unë fut? Prej punës me njerëzit e librit, prej kontakteve, prej informacionit jashtëzakonshëm, sepse është si të ndodhesh të punosh në qëndrën e një truri elektronik të informacionit. Informacioni i librit, sotëm, informacioni i librit, djeshëm, informacioni i librit para 5 shekujve, informacioni i dërshkrimeve,
informacioni i shtypit, i artikujve të gazetës, i bibliografisë shtypit që zbërthehej, i bibliografisë elektronike të shtypit, i, të më thënë, jeton në një vorbul informacioni, cili është një lloj gimnastike për trurin, që ose përfitorim si një muskul dhe trurin, është një gimnastike jashtëzakonshme, dhe reziku vjen kur gati del nga kjo palestër. Unë kam, unë jam nga ata lexues të bibliotekës që e kam parë hajrin kësaj, profesor. Ja u shpreh mirënjohjen për arkivin e plot të gazetës Albania të Fej Kornicës, fal asaj pune që ju keni bërë bashkë me stafin tuaj natyrisht të pjesës të bërës elektronike të atij arkivi. Në vërtetë një nga arritjet, patjetër. Dhe unë e kam lexuar në 2 vjet, profesor. Patjetër. Në 2 vjet kam lexuar gjithë arkivin e gazetës Albania. Dhe me të vërtet, jam kur nuk do të lexoja në një mënyrë tjetër të vjetër si qishte. Nuk mund të lexoja dot. E lexojnë deri dhe nga Kina. E lexojnë dhe deri nga Kina. Po, në zbërthimet e frekuentimit që bënin me, po? Me modulet që ka po? Programin për katës, lexonin edhe frekuentimin nga gjithë bota në nivel kështu edhe deri edhe nga Kina. Qartë. Profesor, një gjë nuk kam kuptuar. Si ka mundësi që në Sankt Peterburg ka katedrë të gjuhës shqipe dhe në Turqi, Istanbul ose në Ankara nuk ka? Ka ngelë kështu që kam thënë do ta pyes profesor Aureli. E thashë në fund, kërkon shumë kjo, po nuk doja ta lija. Jo, më sapo kam botuar një faksimile të Rosinit, një part, po? Nga partitura e një opere, është një kuartet. Siete turk i non vi credo. Jeni turq, nuk ju besoj. Kjo më qëlloj shumë e vënd. Shpjegimet e tyre kanë një dy faqësi. Të paktën. Po të bisedosh me ta, edhe në nivele serioze, temi diplomatike, ka qëlluar të dëgjoj që ne jemi dy popuj vlezër, turqit, etj. Ne kemi kaq mirë shqiptarë atje. Kam thënë ju s'keni asnjë. Si s'kemi asnjë. Po për të kishit Shën Peterburgu që dhe ti që stima ka s'ka shqiptar, ka një katedër. Ju s'keni një shkollë, një lice. Për që e keni shqiptarë? Ju keni turq që kur keni interes, thoni i kemi kaq shqiptarë. Nuk i keni shqiptarë. Dersa s'keni këto nivele arsimi. Kur i thua që ka ndodhur këtu gjatë luftrave, shkatrimet, rënimi ekonomis, prisja kështjelave, e qyteteve, iket e mëdha, dëbimet, masakrat, sklevrit që mereshin me mira sklevrë. Sa kemi qëllë, profesor? Një minut. Atërë thonë, ishte perandoria. Kur del në një situatë tjetër, që të nxjerrin kemi lidhje kaq vjeçare, thotë kemi kaq. Po ajo ka qenë perëndoria, s'ka qenë Turqia, mor zotëri. Është shumë i vështirë ky komunikim dhe gjuhë e përbashkët edhe në nivelin intelektual me të themi me të paktën me diplomacinë e tyre zyrtare, jo me intelektualet e tyre. Me diplomacinë zyrtare është një gjë shumë e vështirë. Prandaj më kujtua ajo e Rosinit. Rosinit. Kuarteti, siete turki, non vi credo. Mund të shikosh dhe në YouTube. Këtë shpjegim kam të vetëm, që është një dy faqësi e tyre, nuk thashtë të termin hipokrizi, po dy faqësi, që kur ju intereson, jemi miqë, prej kaq shekujsh, kur i fletë për që ka ndodhur këtu, jo, nuk kemi që ne, ka qënë perandoria. Qartë. Profesor, kemi arritur në fund të emisionit, me të vërtet ishte shumë e këndshme, një biset me të vërtet që mëson shumë dhe unë të falenderoj shumë për gjithë ka që ju keni thënë në këtë emision. Të falenderoj edhe unë edhe me më lejo të përsëris falenderimin e fillimit që e bëjmë të biset në prag të dy datave historike të festueshme nga gjithë ne. Është me të vërtet një koincidencë e mirë kjo, profesor, për këtë biset. Unë të uroj suksese dhe jam shumë i bindur që ju keni disa projekte të tjera, jo vetëm ky libër, sepse nga ky libër kush e di se sa ide të tjera ju kanë dalë,
dhe besoj profesor keni, mund na e thoni këtë në fund? Po, janë do shtekte të aristokracisë arnore. Aristokracisë arnore, shumë interesante. Profesor, të falenderoj për gjithçka që... Falenderoj dhe unë. Të dërguar të lishkus, kjo ishe emisionin për sot, në jesë në orën 13:00 i transmetim nga Urën Lanqafoku, natë mirë.